Pse do bësh për qare? Pse do bësh për qare? Jo, jo. Po qa? Brokoli të kim, se janë pak. A, e kishe inshallah për brokoli të kim. Ka që brokoli më duhet mua vetëm për supën. Patate, kanë ardhë patate? Sa i se më kam pa patate? Po kanë ardhë shumë pak, do t'i shkuj me kile së të rëshman. Miel ka ardhë shumë, ka ardhë një këshu. Plot me miel. A miel se do për qilipitat. Po mra, të mielin s'bëjt dhe do një kek, unë ditë bëj kek për shumë. Edhe unë ditë bëj kek shumë të mirë, po e bëj me mielin e keku tu, me mielin e për që është për kek, jo miel për... Edhe banane kanë ardhë pak. Po edhe ma të mielin bëjt. Me banane kek, me banane, arra, kanë... Me arra, shumë mirë. Pa, bëjt, shumë e mirë. Shumë e mirë. Po pritë sa ajo sa zjarë, se... E bëm sot? Duhet ngrënë, e zemra se... Ka dhe shumë, në fakt, në zë, në frigoriferin, në zëmë shumë venë edhe me dalën e këtë gjanët, në zëmë shumë venë. Një frigorifer, nish, jo në dy hapje, për i gjërë, në të gjërët, që i nëzët gjithë. Ok, është një sfit paka shumë, se tash paka shumë të dalin, të ikin me vasha vasha. Do të zvoglohen njerëzit. Nuk do duen ka shumë gjana. Se me ndone se do, sa vitë do rinë dhe më pak njerëz në shpia. Pa, pa. Me do futën gjë gjithë kohës, pa mërë mundet. Po, se jemi, a jemi në s'april, në s'april dhe jemi se? Ko e dion s'april jemi se? A kemi shku me 12? Jo, jo. Me 10, po. Me 12 kisha dit linje në aji, më duket. 13 sot. 13 e djel. Kur e kisha dit linje në Albano, ja? Albano e kishte me 11 ditë në mverit, vdekis e mverit. 11? Dite e inte, 12 që kishin prajmi në dje, ishte dhe klindja e qunë e gocës remisit. Sot 13 njësë. Sot 13 e shtunë, njësër e djelë 14. Do të logaritë është prilë, maj, nga qëshori do myllet ferma, se besoj se mund në zasë shumë. Po, besoj parë se të filloj kampionatit. Ne, para kampionatit. Që të thosha unë... Do më thë me 22 prilë, në vëbëjmë një muaj këtu. Do futën, besej do futën në hyrje të reja, po që mund të ketë në eliminim dy fisht bërnda natës në herë. Tua? Ja, sëpse gjithë mund është njëri që do rike njëshë dhe do ketë vënde. Jo, se kam për venit, po mund natë që mund të ketë edhe... Se di? Se kam veramente fare ide. Se ti si ke një fare këto jelë, të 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 si e ke papa ka shumë? Së pare është. Se kam fare, jam tabula raza. Se kam parë kur. Nuk është se i ndjekë. Dhe nuk e mendova as ta shikoja ndo një për eset vja këtu si shëmbull, se... Që paka shumë e kishe si ide, ma... Që ta kisha si ide, se më pëlqen të më shumë që tishe e regj, do gjë për mua, do me të mës të dia... Që la fatoria në Itali se ke pa? Se bëjt një Itali kja? Êshtë bërë një. Shumë vjetë parë. 2009 në më... Kam parë vetëm sa klipe këshume Kalifano, se vdiqë pas taj, Franco Kalifano, që ka qënë aty.